Vazhdojmë me informacione të tjera, mes Kosovës dhe Shqipërisë janë hequr pothuajse kufi televizjes, por kjo nuk po ndodh edhe me mallrat. Transportuesit ekonomik që shfrytëzojnë pikat kufitare nuk shohin ndonjë lehtësim të masave administrative, edhe pse në mbledhjet e dy qeverive u deklarua se këto masa do të hiqen. Në mbledhjen e fundit të dy qeverive që u mbajt kohë më parë në Kosovë, kryeministri i Shqipërisë deklaroi se do t'i lehtësojë masat administrative për automjetet komerciale në pikat kufitare Kosovë-Shqipëri. Disa nga transportuesit thonë se ka lëvizur diçka pozitive në këtë drejtim. Çfarë ju ka lehtësu këtë ditë të fundit? Po, lehtësira ka presi më pak, ka pritje më pak. Kaloj më shpejt kufirin. Jo, ka shkojmë për Shqipëri nuk vënohem. A bëni pagesa? Tetrali, tjetër pagesë jo. Si vjet është pak më mirë. Mundet më bëjë më mirë se çysh jem për ditë në rrugë, nuk ka nevojë bash shumë kontrole. Unë i baj më mesatarisht, më nur dhe tur, shkuim kthehum. E këtu avoloheni? Ju çe, veshë vet. Por ata që kanë punuar mbi një dekadë në këtë punë thonë se deklaratat që dolën nga mbledhjet e qeverive janë vetëm politike. Me këtë firmë jemi që 2 vite që transportojë mall nga Kosovë Shqipëri. Deri me tash nuk ka as të lehtësim të procedurave të dogonës këtu. Është të njëjta gjonë. Na herë ka 200-300 metrë, gotë. Nuk janë lehtësu kur gjonë? As gjonë s'është lehtësu. Që të para 2 ditë e ku pëjtë 3 orë. Për transportuesi që punojnë në portin e Durrësit, ndalesat në pikën e Vërmicës ndonjëherë janë më të gjata se atje. Në porta ju vënojnë? E, ju. Ja, faleminderit, ju. Maksimumin i ki 20 minuta, ngarkim edhe letën zdimer. Shumë ka disiplin edhe atje shumë në regullë të shkuar. Pikat doganore të Kosovës dhe Shqipërisë në Vërmicë nuk japin ndonjë informacion se çfarë masa shuletësuan. Në mbledhjen e dy qeverive, ministri Murati ka dhënë disa arsye të mos bashkëpunimit për njohjen reciproke të operatorëve ekonomik të autorizuar. Ndërkaq ministrja e Shqipërisë Dalina Ibrahimaj ka shprehur keqardhjen që në këtë mbledhje nuk arritën të nënshkruajnë marrëveshjen për njohjen reciproke të operatorëve ekonomik të autorizuar. Ajo e dha këtë deklaratë pasi tha se u informua nga ministri për disa teknikalitete, të cilat nuk e lejojnë këtë.